Justina Aliaj ka mbritur në studio. U bë disa vjet që s'kemi bërë intervistë ne. Po, po. Dhe në gjanë si kur të kam takuar dje. Po, kjo është një fenomen që ndodhë mes njerëzve që duhen, që nuk harrohen, por akumulojnë. Dua ta filloj intervistën me ty në një mënyrë të përmbysur. Po, po, shoh se je kreti çlirë, sepse e shoh që je, si më thonë, në një përmbyllje sezoni dhe e ke kreti lirë bisedën. Jo, po, mund të të bëj pyetjen me cilën do ta kisha përfundu bisedën. Ok. Flasim pak për mënyrën se si i sillemi moshës. Mm-hmm. Ti ke mbushur 70 vjeç. Është një moment shumë interesant në jetë. Njeriu 70 vjeç, si më thën, mund të flasë çfarë të doj, mund të veprojë si të doj. E ndjen këtë sens lirie? Ja. Se jam gjithmonë eksigjente. Gjithmonë jam proces pune. Kështu që gjithçka e peshoj mirë, e studioj mirë, e stërholoj mirë mendjen time. Gjithçka e bëj si fije kadaifin, nëse du. Justin, do me thënë, ti je e vetëdijshme për statusin publik. Si me thënë, ti sillesh në mënyrë të vazhdueshme si një artiste e botës së teatrit, filmit dhe këngës, artit praktikisht, që është e kujdesshme në mënyrën se si perceptohet në publik? Kjo derisa mbyll sytë ka aktori, artisti, këngëtari, çdo kush. Nuk mundesh dot me e mendon ndryshe. Mendon që publiku shqiptar gjatë gjithë historisë të ka trajtu si çdo dëshiroje që të trajtonte? Publiku? Publiku. Publiku është nocioni më i shenjtë në shpirtin tim. Publiku është që më ka marrë gjallë. Publiku është ai që i kam ndej gatitu, sepse është super i pregatitun e i kompletum për me përqafu artin, se paku në atë kohë kur neve. Në vitet e rinis, në vitet e para, mm-hmm. në aktrim dhe në këngë, mm-hmm. Unë si fëmi kam perceptuar që ti ishe një farë përveç bukurisë femërore pa dyshim, interesante shumë, ti ke patur një element të gavroshit, pra ke qenë aktive, ke qenë me një gjest që i tregonte, si me thënë, shumë çka, ke qenë zhiv, në qofse të të mund të shprehem kështu, në skenë flasë. Është kjo karakteriale, kështu ke qenë ti që fëmi? Po, nuk mund e me thënë se jam ndryshe, u linda e tillë me këtë lloj karakteri, me këtë lloj personaliteti, me këtë lloj rebelizmi në kuptimin e mirë të fjalës në skenë. Ishte imja, e doja, e shëtitja, ishte më shumë shtëpi, skena se sa shtëpia. Dhe ti e kënaqur? Po, ma ka shpërbly. Ky lloj komportimi me skenën ma ka shpërbly, më ka dhënë forcë. Mendon që kritika ka vepruar drejt në përcaktimin ndaj teje, po mendoj kritika teatrale, kritika e këngëve të festivaleve, kompozitor të mdhenj, ose ata më pak të mdhenj, si me thënë, kanë qenë të ndershëm me ty? Kanë qenë. Edhe kanë qenë bujar me ty? Kanë qenë, gjentil e gjymert, po, kanë qenë. Ti jeton në Tiranën e Re, ku unë jam lindur dhe jam rritur, po. Edhe jeton në një palat shumë interesant, pranë shkollës Petroni Luarasi. Në atë palat jeton një nga miqtë vjetër e të dashur të botës spektaklit e televizionit. Jam shumë kurios të di si janë ditët e zakonshme në praninë e Zhani Cikos. Ditët e zakonshme janë kretë zakonshme, por janë të jashtë zakonshme sepse është një knasje madhe me nejme te. Edhe kur fillon e fletë, edhe thotë se unë atë gjën e dija, edhe unë që e di se din ma shumë, i thë, a me vërte e dije? Po. Kjo, ajo, ti je mikeshe vjetër, ti je një miqë të vjetër. Sigurisht. Jam kureshtar, bëhet në një thashe theme vogë në i gjukimi ashpër për dikë? Po sigurisht. A bëhet? Po sigurisht. Madje
Nuk do të ishin ditët aq të veçanta. Vetvetja si njëri si tjetri. Edhe kur bim dakord jemi. Dhe flasim pak për miqësinë dhe për të njëjtat kohë kur bëhet art. Ka bërë përshtypje në Shqipëri ndarja nga jeta e një aktorit humorit Paulin Preka, jashtëzakonisht i dashur për publikun e filmit e të teatrit. Unë di që ti ke patur me të një njohje përveç skenës, një njohje të rëndësishme. Dy gjëra më shkojnë tani të pyes si publik i interesuar edhe plot vëmendje ndaj një aktori aq të madh. Aktorëve të humorit u pritet, u pretendohet që të jenë me shumë humor dhe në jetën e përditshme. Si ishte Paulin Preka në jetën e përditshme? Dhe kur ti duhet ta kesh njohur atë që fëmijë në rrethana duhet përcaktosh ti, si ka qenë ai në atë kohë? I ri për shembull. Shumë i ri, sepse të ri e kemi parë në film. Ai ka qenë, ishte dhe mbeti një lloj. Njeriu që komportohet shqarth. Themi, shqut, e din ku ndodhet situatën edhe din me u përgjith shumë i mençëm. Pra njef mizanskenën dhe njetën private. Po, sigurisht, sigurisht. Unë t'ju them ju që e vinë të kështu edhe lynë të buzët edhe e vishë të fustan edhe hip të mi tavolin ku u bënë të dasma dhe kërcente edhe u binë të zoti themine në Shkodër. Kjo ishte Paulin Preka, bashkë me të vlajnë. Ka qenë... Djem të talentuar. Shumë të talent. Të lindur, asë gja është tisun. I vlajti Pietri, në djesë past, ka vdek për ati. A i kishte një humor kaq të holë, ishte kaq i amël sa ne qeshim me batutat e ti. Ju keni piruj nga njëti pus? Nga njëti pus. Në që rëthana? Se të pishuj një pus duke si kur është një frazë... Kemi nda pusin për gjysë. Ska ma bes, nuk ka ma shetni se kjo. Kemi pi ujë në të njëtin pus. Një murë që nga ka nda dhe pusi që nga ka lidhë. Në dy anët. Justin, si është Shkodra sot? Bëhet i njëti humor? Ka ndryshu qyteti? Po humor i këti qyteti? Më falë, ti u mendove ndoshta sepse nuk do doje që të thoje të bëj një përsaktim relativisht të keq? Jo të keq, se sa do thoja në base kushtet, rrethana, jeta, erdhi në këtë mënyrë që është pak e trishtueshme. Jo të keq. Askush nuk do në me keni keq. Askush nuk do në me keni varfën. Askush nuk do në me qenë në kompleksin e inferioritetit që ka është nana tonat këqijave. Nga njëherë, kushtet të venë në një pozicion që heshtës edhe rinat të përvujtnin e vetë. Si duket jeta pak i ka lodhë. Kam dhimbje për qytetin. Ti ke jetuar në një lagje ku kanë jetuar o ku kanë qëndruar në fillimet e tyre personalitete si Zadea, Daia, Gaci, edhe Loro Borici, base. Si të rinj e keni pas ndjerë peshën e ekzistencës e tyre? Gjithmonë, unë majmë ndjeri Anton Mazrekun kur transmiton të sportin. Ndeshje. Ishte fantastik. Ishte këllqyër, i pa përsërit shumë. Po, e majmën timrin, të ashtim e madhaunë në di kush është Anton Mazreku. Në bazët të tjere, jo, për asynë se nuk jam në korend të tyne, po nuk e di se pse ishim në korend, ishim në fest, kur neve ndigjonim, kur neve ndishnim, ndishnim futbolin në televizor. Për para disa ditësh është larguar nga jeta gjithashtu një personalitet, një personazh për hirtë të vërtetës bold, i rëndësishëm i këngës shqiptare. Një këngëtar me zëtë jashtëzakonshëm, kënga e nënës, konsiderohet një nga këngët epike më të bukura trejtuar nënës. Exact. Si me thënë, është shumë e rëndësishme për ta përbaltur sa do pak. Sherif Merdani. Shiko, duhet të bëj një pyetje të vështirë. Jo, s'ka pyetje të vështirë, me mu s'ka. Okej. Dy ngjarje. Unë di nga një intervjist që ne kemi bërë ndoshta 6 apo 7 vjetë për para në Agon, se në bas festivalit
11. Ju keni komunikuar me njëri tjetrin, ndoshta keni qëndruar në të njëjtën zonë, mbase për pak apo mbase keni komunikuar në atë kohë, jo. Dhe ti i ke treguar atij sentimentet në raport me atë kohë, madje ndoshta i ke jeni pyetur me njëri tjetrin që a do të kishin arrestuar apo jo, si më thënë në rrethana të caktuara apo jo. Mbas ka dal nga ndrymja, e kam pyet. Kur kemi qenë krejt lirë, edhe ishim të qetë se nuk kishim rrezik. Tha, veç e kam bërë një pyetje nga Merako, shumë pyetje naive është, por e kam bërë, tha Sherif, po sikur mos kishim marrë pjesë në festivalin 11, do ishim dënu? Edhe më përgjigj me atë mënyrën e tij, do ishim dënu në 12. Festivalin e 12. Mm. A i dali kur nuk e tregoi këtë bisedë dhe e ruajti, si më thënë? Jo, kjo është mbrapa. Ja, është më mbrapa, okay. Për para ishte bisedat mistrecet tonat që, do më thënë, atakonim sistemin. Kjo ka qena jo që unë e quj të madhe shumë. U takuat ju mbas përfundimit të periudhës së burgut të ti? Pra, mbas 90-s? Po, pra, jo, kemi folë në telefon, e kam pyetë edhe për këte. Okay. Nuk jemi takuar dot fizikisht? Jemi taku, po kemi pi kafe. Okay. Por... Ishte i ndryshuar? Jo, nuk ishte, mendoj që ishte i lodhur. Si me thonë, ishte në një gjendje të tillë që, se di, nuk ishte shumë entuziast edhe sikur nuk ishte shpërblye e vujtje. Do të kthej shumë vite përpara në një dramë me të rinj, në të cilën ke qenë protagoniste, kujtoj relativisht pak flu, kam qenë ndoshta pak më shumë se fëmi, pak në pjesën e pase fillimit adoleshencës, më ka bërë shumë përshtypje. Janë disa të rinj që shkojnë në një qytet të largët në Mosgaboj dhe jetojnë bashkë. Nuk e kujtoj. Okej, kam... Por ama duhet... Në qovë se thu një shok i klasës sonë, sigurisht që e di. Në qovë se thu djemë të marë, sigurisht e di. Në qovë se thu Nora Kelmendi, sigurisht e di. Jo, nuk është Nora Kelmendi, por është një nga këto të dyja. Aty më bënte shumë përshtypje se ishin, si me thënë, dy djemë dhe një vajzë, dhe kishte një lloj tensioni, një lloj tensioni... Rivaliteti? Rivaliteti dhe një lloj tensioni dashuror, si me thënë, i cili si kur qarkullonte. Pyetja, tash i ju keni qënë të rinjë në atë kohë, dhe kur është një riu i ri, a i dashuron pavarësisht nga... Ose, si me thënë, dashuron ose performon pavarësisht nga pushteti, pavarësisht nga diktatura, pavarësisht nga presioni. Po, ishte një element i zgjedhur artistikisht që më ka bërë shumë përshtypje në atë kohë, ose këto janë perceptimet e mia lëmsh nga fëminia. Ti do ta falësh keqvendosjen time. Jo, pyetja është këtu. Si i dilej në atë kohë, në atë Shqipëri, për të dhënë disa mesazhe interesante të një marrëdhënie e cila nuk ishte e deklaruar, po ishte kështu si e nënkuptuar. Si vetëm ishte në atë kohë e mundur artistikisht në teatr që të ndodhte ajo? Po sigurisht që po. Dhe nuk ishte asnjë problem. Se për mi gjitha, je në një pist, ku është skenë. Skena është artë. Artja është shumë finë. Ti mundesh me edhe në mënyrën ma diskrete, simpatina, po tjetërën. Kjo nuk ka përba kur problem. Ashtë qfaqë, ashtë thanë, ashtë lujtë. Sigurisht nuk ka pas këto për masa që ka sot, por ka pas për masa që kemi knu të dy bashkë, ose më ka përqafu, ose... Ja, kjo është shumë largë. Larga saj që ne kemi përjetu. Të kryohet përshtype si kërra ju ka qenë pak më e sofistikuar, dhe sot ka një lloj egzagjerimi? Definitivisht që po. Po? Po. Për mu po. Sepse, okej. Jo, për ty po? Për mu po, sepse se di po skena për mu gjithmon ngellet gjysan tokë, gjysan qilë. Ka një lloj shenjë të ri. Ashtë e derdhur në artë. E kur ashtë e derdhur në artë, ti nuk mundesh me ba si njetë. Se njetë e bajnë
dhe më thanë, dashurohen të gjithë, shkojnë të gjithë me pi një kafe, me pi një liker, me pi... Kurse në skenë, menoj që atë loj ndjenje, atë loj takimi, atë loj... Atmosfere. Ti du t'a lush në artë. Ndryshe, nuk është artë për mu. Kam një përshtypje që e pasuron artistin njeriu, në? Të luash gjëra të kësaj natyre. Definitivisht. Histori të forta të cilat të theksohen në skenë. Duhet të jetë bekim për disa nga ju. Ke shumë të drejtë. Maj men Omar Sharif, që ka luajtë Doktor Zhivago, dhe e është pakistanezë dhe e kanë ato atitudat e tyne, zakonet e tyne, fanatizmin e tyne, dhe kishte shërbyse në shpi, dhe a i shkoj gjiroj, dhe gjiroj Doktor Zhivago që dashëroj dy vajza. Unë thot, dy gra, unë thot, ndryshova si njeri me këtë rol. Ko shkova në shpi, shërbyset mas njaj muajt më thanë, Zotrote, keni ndryshua shumë, na respektoni shumë. Shërbyset. Okej. Skena e viteve festivali 11, një gjeja është zakonshme, po për para një vit shumë interesante, dramatikisht një mbyllje të mershme një vit më vonë, po në përgjësi, skenat ishin interesante gjithsesi. Në këto skena kanë kënduar shumë këngëtarë. Ishte një këngëtare shumë interesante, me një sjellje artistike të dallueshme, me një zë të pangatrueshëm, duhet thënë. Vije nga Shkodra, me një shpartalim të barierave në komunikim në zë, natyrisht. Si ka qenë raporti yt me një këngëtare aq me peshë, po aq kapriçoze, po aq të vështirë, po aq interesante sa Vaqja? Ishte për ty e rëndësishme të komunikoje me të? Fare. Zero. Fare. I falem në Zotit që më ka dhanë një gjë që se kam vujt kur. As gjelozin, as ambicjen, isha e etun me pas këngëtar apo aktor. Matë më dhaj se unë, matë talentun se unë, se mu vetëm nërë më banin. Të ka respektuar ajo të? Po, ka respektuar. Okej. Në vitin 87, jemi akoma para ndryshimeve, u realizua filmi Rrethi Kujdesës. Po. Aty, një film psiko-dramatik, me tendenca të forta, të analizës psikologike, duhet këtë qenë rolet vështira. Ty të kanë zjedhë për me lujtë rolin e një gruaje naziste në Mosgaboj. Ishte zjedhur gati, si më thënë, ishte një rol i lejuar për ty, duke pa të parasysh historinë, dhe në një kuptim ishte edhe pak me të ndëshkun në një sens, apo ishte rol i vështirë, apo pastaj të komplimentuan, ishte një rol shumë interesant. Me thanë drejten, ishte interesant edhe e dua edhe, si me thanë, dhe një farmaset jam disi e knaqën, që kam mujt me marë pjesë në atë film e me ba atë rol, me interpretu atë rol. Sigurisht që isha detyrim për caktim. Ti e dënuar, ti do marsh filma, do marsh role negative. Mirë po, kjo mu më ndimoj, nuk më ndimoj kjo më fynte, por më ndimoj sepse e doja pa kushte filmin, teatrin, skenën. E thoja, vetëm t'jem në skenë. E majmen, kur më kishin bo një kamzhikadi, kadife, e ma kishin lill një e një se do t'i rifsha me kamzhik vajzat. Edhe unë, thamë, të baj provi e së sa... Sa të dhem? Po, jo, i rashmurit. Ma aty ishin tonë ata vajzat, vesh t'ja kam vojt. Pau! Ata, tha, kjo kam e në mytë. Edhe vërdet ashtë të nëllis, se më thot aktoria just, më kjera, tha, Kadife, po s'kanë thjetë të notë. Roli duhet realizuar. Roli është i jashtë zakonshëm, cili do qoftë rolet mdhajet veqin, nuk ka. Mirë, një pyetje tjetër.
ti ke një sjellje prej dive. Edhe kam përshtypjen që e ke pa në sken po flas. E ke pa shqetësim që nga impostimi. Po ndërkohë ke një vajzë aktore, cilën e lavdrojnë jashtëzakonisht shumë me qëra fjala, e konsiderojnë shumë të talentuar. Okay. Edhe të talentuar dhe që lufton e kështu me radhë. Po ju jeni mame bi me ego të fortë, njerëzore dhe artistike. Por plasen këto ego në ndonjë mënyrë? Jo. Unë do të them realisht, sepse kështu kam për të vdekë. Vajza, sigurisht unë besoj në aftësit e saj, por nuk ka asë një loj marrëdhënjet profesionale me mu. Ajo do në me e ba, pa më varsisht nga unë. Unë dridhem sigurisht, them si do t'a bojnë, si do t'a realizojnë, por ka një herë, jam shumë hakmarse me te, sepse, për shemë, më ka ndollë me shku në gjirim. Edhe e të shtje, e dinë se unë nuk mund të ri, po aja thonë, me pa një sekuensë, të e filmuë, do të të shënë një gjo. Kjo, kaq, dy fjallë. Edhe më thotë mu, non, kime ardhë, asë një fjallë. Po me menonë, po pse? Nuk du me më thonë kush mu, po e mësonë nëna. Ajo është aktore në të drejtën e vetë. Sigurisht, por jetu ju fiksu në film. E filmi nuk thejet ma më rafshtë. Ba me kënë teater e latë qëtë, thamë nëse më rama vajzë. Kjo nuk ishte kështu, kjo ishte kështu. Dhe unë ri, e sho vajzën të e ba, atë moment sekuenë që kishte, edhe ishte vdekja gjyshës, e kjo po ishte me dzeza, po ishte në qevët vetë. Nuk më pëlqeo e vejci. Qa baj, si t'ja baj, qysh t'ja baj, shkoj, thamë, shumë diskreti, thamë, regjizores. Se zgudzojësha me i thamë flonjës. I thamë, të lutëm, thu i thamë tecin ma mirë. Ta pëjtë një recjen. Po u ba 5-6 herë, Moradi. Si do duaj, si pas mendimit të në ti ishte ecja? Do t'ishte ma e përmledhur në ecje. Kursa jo, kishte marë për shtatjen që po vinë nga vdekja. Nuk isha dakord. Do t'jesh ma i... Si u bë në mënyrë finale dhe si beti? E në mënyrë finale, kush u bë? As i gjo, as më në gjoj kush. As nuk i tha regjizorja. Kur maroj, thashtë të shja diftoj mirë vajzë teme. Maroj edhe vajzë aprilër gafrohet, më thonë. I tha mon flonja. Unë e disha që ka marë fund, që së gjirot ma, thash. Do t'a bani prap? Ja, pse? E kuptoj. A, shneti, thonë. Marë. Kjo është një komunikimi disa aktorësh. Po, zdesh e urna. Ne kemi mbrit dhe fund, po për para, kolegët e mi të regjisë më thonë që i kemi kalu 30 minuta që janë të rëndësishme në televizion, për ishtë të vërtetës. Por, du me të dhënë edhe 4 minuta, se mendoj që janë të dëmëzdoshme. Charles Aznavour ka kënduar 85. Aretha Franklin këndoj për para Obamës në të 80-at e saj. Di që në një koncert të jashtëzakonshëm ku ke kënduar këngë në 4 gjuhë, orkestra ishte si empir nga mrekullia që ti ishe prezent aty. Si me thënë, ka akoma vënd për emocion të fort, jus? Unë apo kontakti? Jo, ti personalisht. Si me të nërshë gjithmon e njëta skenë, me gjithmon të njëtën magji, me të njëtën emocion, me të njëtën, si me të në hyjni enzimatike? Po, Adi, nuk edhe të du t'jem ndryshe, nuk mundem, Zotim ka kriju kështu. Nuk mund t'a imaginoj, unë jam veç kështu. Kjo është e vetë njerit tim, kjo është se si kam punu me tanë regjizorët, me Gzim Kamën, me Kujtim Spaj Voglin. Kështu është impenjimi im, respektim për artin, për popullin tim, që i dalë për para. Në këto programe, prezentatori ka një fat të veçantë. Jo vetëm që është biseda një me një, por... Ne rralë mundemi që ti kërkojmë aktorve të famshëm, të mdhenjë të këti vëndi që vinë për intervist, mund të lejojemi të kërkojmë për shëmbull
Ermanela Jao, si kam kërkuar Ilmio, Babino, Karo, momentin e bukur. Sepse më duk absurde që ti ishte aty dhe më sta dëgjoja vetëm unë. Kurse ty ju dua të bëj një kërkesë personale. Duke pasur parasysh që ti je e shkëlqyer në recitimin e poezive dhe je këtu përballë meje në këtë orë të vonë Gjigji Marxuleske. A mundesh të lutem për hatrin tim, për publikun tim ton, të recitosh disa vargjet një poezie? Po, pse jo? Është, poezia është një... është jashtëzakonshme e fort. Poezia është një... Se dim, duke se është një piste shumë të përzgjedhun që nga njërë fatkesisht po paksohet kjo lloj pasionit për me undigju, por unë s'pushoj, unë kam devizën teme. Sigurisht, është bile një poezi e Roland Mustes, shokt ka heshëm, me Vlasova Mustën, me Roland Mustën, e tjere, tjere. E është një poezi që titulot Shansi Imram. Është i bukur, menoj e unë me gjithë qef po e lexoj. Një dit hum pa zërin tënd, dita vdes, pa të takuar. Të pres me shekuj, mos më të shmënd në të shfer parajs, më jeve të muar. Një dit hum pa zërin tënd, një dit vdes kur së të takoj, si nuk u gjënd, si nuk u gjënd, një pik fat, si nuk pikoj. A dita hum pa zërin tënd, dita vdes pa të takuar, po? Ka ende një shans, një vend, së paku pran, për të mulluar. Pra nuk mund të më pasmaron të me dashuri. Të falendurojmë me gjithë zemër që ishe në studio. Knaqësia jeme. Është knaqësi dhe nderë për mua. Faleminderit Adi Krasta. Dashur të rishikues, ne kemi mbritur në pjesën e fundit të programit për sot, kemi filluar një sezon të ri televiziv. Natyrisht do të flasim për Shqipërinë e sotme. Do të vazhdojmë të flasim me të njëjtin intensitet, dëshirë, pasion të pandryshueshme në emër dhe në interes të publikut. Të publikut tim, të publikut informuar, të ndjeshëm, të aftë për analizë, që e do këtë vend dhe që e respekton veten. Mirupafshim të martën që vjen. Faleminderit shumë. Klasia jam e zemër. Si u ndjeve ti?